Di pse ula këtu se më ke zënë vendin, jo për gjë. Hajde, hajde. Mund të mbyllesh pak ajo dera. Po mirë, të lutem, të mbyllesh pak dera. Stine ulu. Çfarë? Stine ulu. Ulu. Ma ul s'ka më rrafsh. Mungon një person, duket. Në banjë. Kush mungon? E mori lajmërimin, të gjithë në living, Casey, faleminderit. E mori lajmërimin. Dëgjoj gjithë shtëpinë, se e di që shqetësohesh shumë. Asnjë nuk mungon Britena. 18 janë. Janë okej. Amali? Lojën e besuan këta 3 sekonda dhe flisë se më keni bënë. Sa qenë punë e Ne kemi No, I shikoj. Më thuj që është ajo që po menoj. Do të thuj që është ajo që po menoj unë. Mos i frimi. Ti gjithmonë fresh në do. Banor, Thuje. vëllai i madh ju dha mundësinë të riktheheshit në shtëpi, me kusht që të mos flisnit me askënd përveç se me njëri tjetrin. Në të kundërt, do riktheheshit në akuarium për një kohë të pacaktuar. Kjo sfidë nuk u respektua nga Kristi, i cili ka komunikuar me disa nga banorët e shtëpisë. Bravo! Vëllai i madh ju dërgon me njëri në akuarium. Opa! Paf që të falë. Yes! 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 Ceremoni!